Ekzistojnë dy opsione që do të kontribuoni në ulljen e çmimit të kartonit të gjelbërt, njoftuan sot nga Agjencia e Mbikëqyrjes së Sigurimeve. Njëri përmes liberalizimit të tregut të sigurimit, ndërsa opsioni tjetër është që kartoni i gjelbërt të jetë i detyrueshëm për të gjithë, deklaroi drejtori i agjencisë Klime Popovski. Sipas për llogaritjeve të kësaj agjencie, në Maqedoni çmimi mesatar i kartonit të gjelbërt është më i ulti në rajon, edhe atë 89 euro. Në Serbi, kartoni i gjelbërt kushton 110 euro, në Bosnjë dhe Hercegovinë 145 euro, në Maltëzi 150, ndërsa në Shqipëri çmimi i kartonit të gjelbërt është 130 euro. Pa vie kego registrirate vashe të vozilë. Kur të regjistroni veturën dhe të keni bler polisën për përgjegjësinë automobilistike, në atë polisë është përfshirë edhe rreziku për kartonin e gjelbërt. Gjithsesi, rreziku për udhëtimin tuaj jashtë vendit. Për vendet e anëtare të Bashkimit Evropian, kartoni i gjelbërt është i detyrueshëm, ndërsa në Maqedoni, për shembull, për kartonin e gjelbërt juve u duhet të paguni në mënyrë shtesë. Sipas të dhënave që i publikoi Agjencia e Mbikëqyrjes së Sigurimeve, industria e sigurimit në Maqedoni punon me fitim. Bruto premia e policës është 2.6 miliard denar, gjë që paraqet rritje të ardhurave për 3.1% në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Numri i marrëveshjeve të lidhur është 615.986 dhe kjo paraqet rritje prej 6.5% në krahasim me kuartalin e dytë të vitit të kaluar. Rritja e numrit të sigurimeve ka të bëjë me rritjen e sigurimit dhe asaj që quhet përgjegjësia automobilistike, që u rrit për 5.8%. Në Maqedoni ende nuk është liberalizuar tregu i sigurimit të përgjegjësisë automobilistike. Në vendet ku kjo ka ndodhur, ka pasur përvoja të ndryshme. Në disa prej tyre pati rritje të çmimeve, ndërsa në të tjerat pati rënje.